vlazën kena pas njet me qitë sot postoqin për një rast, po deri sa i rëdhën gjami, elhamdulillah, përfundoj aksioni. Elhamdulillah, është një djali ri i cili ka nevoj për lutjet tona. Allahu i e sheroft. Allahu e sheroft, është besimtar, është pjesë e gjematit tonë, është gjematli i unë. Allahu e ka shpërbu me një smund të ronë në mes dy veshve, duhet një operacionit thellë ofër trunit, këtu në Kosovë nuk po guxojnë me operu, po lypet një shumë bajagje, jo shumë e modhë, po edhe shumë e vogël, e brend pejt mërkurës dhe i tash të i lypë në popull, se me popull na jemi, elhampi Allahot, pasha Allahin, po ta njetë edhe juve me ju bo të lashe, po deri sa erdhë të zyrja, po orë të kompletu. E juve, qka ju të kanë të dashurit e mi? Juve ju të kanë me lutë Allahun, që Allahun me ja caktu ati. E jo, a i personin fjallë, kërë shku me bo dertë me kolegjumin e vetë, e kolegjumi i pari tyne, ju musliman, ka bo hajgare, ka thonë, pse po nini mirë të ja? E me dalë djohli besimtari i ri, tukaj për i kolegjumit vetë, e njoni për i kolegve, marë mu më kalzu mu. E une isha para se me falë namazin i qenis, nuk di se e kon falë farëzën për i gazepit, a e kon falë 4 qatë, a e kon falë 8 qatë, zëtë i edin, për nërë 4 ju, se visejtë Allah ka bulë, isha Allah, për i gazepit, a munu me shlirua djohli se në gjë, që 20 vjetë, është gjematli i gjamis të unë, jo veç i joni për imi trojicës. Allahu e sheroft, ja Rabbi, e bëni dua, zotin i muft, Allahu ja letësoft, Allahu ja letësoft, ja Rabbi l'Alemin, edhe ata që e kanë përkra i këtë iniciativë, Allahu ishë përbleft se këto iniciativa ndërtuhen mbi qka? Ndërtuhen për mbi besu shmeri. Po më besani, Allahu ma amur ju poftë. Jo vetëm juve këto, po këtë ata që ndëgjojnë këto fjallë. Allahu ma amur i poftë, Allahu ishë përbleft, Zotin arrujt, Allahu në letësoft. Amin, ja Rabbi, thire, me ka që përfundon, Allahu i rujt, ja Rabbi l'Alemin, wa akhiru da'wanan, alhamdulillahi, ja Rabbi l'Alemin.